cilët kanë qenë reagimet në Vlorë sa I përket rikthimit tashmë pas një kohe të gjatë si drejtues politik të Blendi Klosit. Në fakt, duhet thënë që është pritur mirë të pak të nditën e djeshme në prezentimin e parë drejtuesi I ri I Partisë Socialiste për qarkun e Vlorës, Blendi Klosi, mbas ikjes së Ahmetaj, edhe pse në fakt në njoftimin që kanë mbritur socialistët në prezentimin e tij së bashku me gjiknurin do të ishte dhe Ahmetaj, ky I fundit ka munguar, ndërkohë që kanë munguar në fakt edhe bashkia dhe kryetari I bashkisë pra Vion, të jetë ende problematika mes bashkisë dhe Partisë Socialiste, gjithsesi ashtu siç ju endoqët është pyetur në fakt Klosi edhe për se si do të jetë pra sjellja e tij me bashkinë e Vlorës dhe me kryetarin e bashkisë, ka dhënë një përgjigje lakonike, pra nuk është përgjigjur drejt për drejt, ndërkohë që nuk e dim se si do të jetë vizioni I Klosit në si drejtues politik I qarkut, nëse ai do të vijojë të mbajë në fakt emrat e zgjedhur nga Ahmetaj si për forumin e gruas në qark, për koordinatorin politik të qarkut dhe për koordinatorin për digitalizimin që I ka zgjedhë në fakt Ahmetaj, nuk kanë qenë në fakt të pranishëm ditën e djeshme, nuk dihet se si nëse do të bëjë Klosi reformën e pritshme në për drejtuesit në institucionet vendore në Vlorë, kjo pritet në fakt të shihet në ditët në vijim, ai do të sipas burimeve nga mbledhja që është zhvilluar ditën e djeshme, Klosi do të jetë në Vlorë sërish pas disa ditësh për të filluar në fakt dhe riorganizimin për sa I përket zgjedhjeve vendore të pritshme. Ebrieta, cila është pesha që ka Dritan Lelin në Partinë Socialiste të Vlorës? Në fakt duhet thënë që Partia Socialiste e Vlorës tashmë prej më shumë se 2 vitesh nuk ka komunikim me kryetarin e bashkisë. Kjo reflektohet qartë edhe në përballjet e shumta të bashkisë së Vlorës me Këshillin Bashkiak, për plasjet të cilat janë të përditshme, sa herë të përkohshme, sa herë ka Këshill Bashkiak. Nuk është, kanë që pikërisht Partia Socialiste, pra përplasjet me Partinë Socialiste, ato që quan më pas edhe në problematikën e madhe të kryetarit të bashkisë së Vlorës me kryeministrin Edi Rama. Pra në këtë moment, Leli vion të jetë I përjashtuar nga Partia Socialiste dhe i pa angazhuar në asnjë nga takimet e tyre apo në asnjë nga... izoluar. Po, Ebrieta, edhe një pyetje fundit, ka nisur të artikulohen emra për kandidat për kryebashkiak të Vlorës? Në fakt, ka disa emra që artikulohen, por për momentin asgjë nuk është e qartë, ka personazhe të cilët sa herë ka zgjedhje politike, sa herë ka zgjedhje për bashkinë e Vlorës shprehin vullnetin dhe dëshirën e tyre për të qenë kryetar bashkie, por ashtu siç ka ndodhur çdo vit, kjo do t'i takoj momenteve të fundit kur emri do të zgjidhet patjetër nga kryeministri Edi Rama.